Lionel Messi fiton për herë të tetë trofeun e topit të artë në ceremonin e 67, e cila u zhvillua një natë më parë në Paris. Julli Argentina skallon pas në këtë garë Erling Haaland, i cili u rendit i dyti, dhe Kylian Mbappe i treti. Këtë shmim vjen pas e i fitoj kupon e botës në Katar me Argentinën. Kjo është hera e parë në historinë e topit të artë që fitohet nga një futbolist i cili nuk luan në Europë. Aktualisht Messi luan në Amerikë me Inter Miami. Messi thëllon në këtë mënyre dhe më shumë diferencën me rivalin e ti të matë Cristiano Ronaldo, që mbetet në kuotën e 5 trofeve. Dërsa përse i për këta ardhë, me zbëgjë gjithë një më vështirë për di këtë të kaloj rekordin e Argentinasit, dërsa Ronaldo e bojkotojtë ceremonin e topi të ardhë. Fituese e topit të artë për femra, shpalet me sfushoja e Barcelonës e Spanjës, Aitana Bonmati. Manchester City shpalet fituese i trofeut për klubin më të mirë të futbolit për me i shkuj. Shmimi Gerd Müller për gola më të mirë i shkon Haaland, si sulmue si që ka shënuar më shumë gola, 56 të tjilë gjatë viti. Emiliano Martinez, portjeri kampion botë me Argentinën, triumfojnë në të shmimi njëshin, si portjeri më i mirë i vitit.